Kam shumë shitje, jam në regull, nuk kam nevoj, jam shumë okej. Okay. Jam kam këtë qarkullim që jam timin edhe është okej okay për mua. Okej, okay. Nëse ti nuk i ke këtë problem, pyetja parë që kam për ty është, po pse e ke këtë sukses që ke? Po e di unë të si, ja, kështu se quality service, dhe më të në ajo cilësia në shërbim, neve përsejmë shumë mirë. Në që se ti mendojnë që shërbimi i mirë të sjellë ty shumë punë, për mendimin tim, nuk duhet ta mendosh të tillë për një afat gjatë, sepse ka dhe elementë të tjerë. Që se ti nuk e di sakt pse njerëzit të zgjedhin ty dhe jo një tjetër, do të thotë që ti nuk e di qartë arsyen e suksesit, edhe nëse s'ke qartë arsyen e suksesit, nuk e di ç'do të ndodhi më vonë. Kur unë pyes edhe them, ej, për ç'do të ndodhi më vonë? Si di. Ti je na mirë me shnet, edhe këtë siç jemi, jemi okay fare. Qofse ti mendon që kjo është një zgjidhje për ty, okay, welcome, mos i bjerë numrin telefonit, se jenë rregull, mos i bjerë numrin telefonit.